Nuk flasim, nuk flasim, por Armando nuk i thot jo një bashkëpunimi me Luizin. Armando Closure për ndjek emri Luizit në çdo dalje të tij. Kështu ka ndodhur dhe së fundmi ku tenori është pyetur gjëre gjatë në lidhje me marrëdhënien që ka patur pas përfundimit të Big Brother VIP Albania. Shumë shkurt Armando sqaroi se si kanë shkëputur marrëdhëniet me njëri tjetrin. I kemi shkëputur, nuk kemi marrëdhënie më me njëri tjetrin, është përfolur për një bashkëpunim mes tyre, por ai ka treguar: unë nuk kam kërkuar asnjëherë të bëj këngë me atë, dëshirë kam fanse të bëjnë këngë bashkë, por do t'ja lëm kohë, s'ka përfunduar Closure.